fakt, zoti Quçi, një piesë e rezultateve të punës për vitin 2022 janë paraqitur edhe në media, por nga ana institucioneve tuaja ende nuk ka një përgjigje për fatin e Ervis Martinajt. Pikërisht në atë karrikë ku keni qëndruar dhe jeni ulur aktualisht, keni qenë atë në krah kur me datën 7 shtator, kryeministri Edi Rama prezantoi zotin Muhamet Rumbullaku si drejtorin e ri të përgjithshëm dhe pikërisht kjo ka qenë një nga kërkesat kryesore të tij, të marrim vesh se çfarë ka ndodhur. Janë bërë një sër operacionesh, por në fakt më shumë është kujdesu për të promovuar disa makina të reja që ka marrë reparti FNSH-s apo RNS, sa informacioni që jepet mbi një person shumë të kërkuar. Keni një përgjigje për fatin e Ervis Martinajt? Faleminderit. Mirë, këto bishat e fundit s'kishin nevoje, po pa diskutim që ka pas një vëmendje të posaçme për të zbardhur gjithë këtë mjegull që është ngritur rreth fatit të Ervis Martinajt. Unë besoj që policia shtetit ka bërë, jo vetëm ka bërë punën, edhe bën, vazhdon të bëjë punën për ta zbardhur këtë ngjarje, po dhe ka komunikuar me publikun lidhje me këtë gjë. Ju besoj keni qenë të informuar gjatë gjithë kësaj periudhe për veprimet ndryshme policore që ka ndërmarrë dhe që lidhen drejt për drejt me zbulimin dhe zbardhjen e kësaj ngjarje. Duhet kemi parasysh një gjë. Policia shtetit vepron sipas ligjeve dhe ka përgjegjësi ligjore për të deklaruar një fakt të caktuar, qoftë juridik, qoftë juridik, jo juridik. Dhe nga policia shtetit ju do merrni një përgjigje përfundimtare vetëm kur të ketë një provë të fortë për çfarë ka ngjarë në lidhje me këtë personazh. Pastaj pjesa e tash e themeve, pjesa e fjalëve, llafeve, skenareve, ato janë çështje edhe janë të shilir çdo kush t'i bëj, por nuk janë çështje e policisë. Nuk ka një shkop magjik që ti zbardh me një herë një situatë saktuar kriminale, aq më tepër me një personazh kaq të komplikuar të botës krimit. Dhe historia botërore është mbushur me raste të tilla ku figura të rëndësishme të krimit të organizuar në botë, ende sot e kësaj dite, organet shtetërore nuk kanë një përgjigje për fatin e tyre, përveçse procedurave ligjore për deklarimit të zhdukes apo procedura të tjera që ato janë sipas ligjit dhe i bëjnë sigurisht personat e interesuar lidhe me këtë. Por unë të garantoj për një gjë që policia shtetit ka një vëmendje të posaçme dhe merret çdo ditë me zbardhjen e kësaj historie.